Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka marrë indicie nga organizata Krik për disa veprimtari të zhvilluara nga disa institucione publike të cilat nuk janë raportuar në ndërfaqen e raportimeve në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Është kryer hetimi plot administrativ, duke kërkuar informacion të hollësishëm nga ana institucioneve, konkretisht Ministria për Evropën dhe punët e jashtme, Ministri i Shtetit për Standardet dhe Shërbimet, Bashkia Cërik, Bashkia Shkodër, Bashkia Vlorë, Bashkia Libohov, Bashkia Rogozhin, Bashkia Tepelen, Bashkia Dipër dhe Bashkia Belsh. Referuar edhe pretendimeve të paraqitura nga institucionet, në vlerësimin ton, konkludohet që nga ana institucioneve ka patur paqartësi në lidhje me karakterin publik të veprimtarive të zhvilluara nga ana e tyre. Mund të përmend disa veprimtari të tilla si dhënie titulli nderi një grupi muzikor italian, Ricky e Poveri, dhënie titulli nderi një poete në bashkinë Tepelen, takim në zyrën e kryetarit të bashkisë me disa të rinj pa prezencë të medias dhe pa patur qëllim të paqeni hapur për publikun për pjesëmarrje, për kujtimore dëshmorëve në bashkinë Libohov, dhe në këto kushte ne konkludojmë që përsa ko ka patur paqartësi nga natyra mbi natyrën publike, mendojmë ta pushojmë procedimin administrativ ndaj personave përgjegjës për raportim, por nga ana tjetër tërheqim vëmendjen institucioneve që të marrin masat më një hershme të raportojnë çdo lloj veprimtarie, më pas është në kompetencë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për gjykuar mbi natyrën publike apo jo të veprimtarisë. Dhe për këto institucion të listuara më lart, pra sugjerojmë të pushohet këto procedime administrative dhe personave përgjegjës. Mirë, faleminderit. Dakord, edhe pse vlerësojmë skrupulozitetin e Krik për të çmtuar çdo paraqësi qoftë edhe të karakterit formal në veprimtarimin e institucioneve publike dhe gjithsesi në përgjegjësinë e personave për ta bërë këtë. Mendoj që referuar natyrës së aktiviteteve për të cilat qartësisht nuk është bërë raportimi tyre, edhe unë besoj që nuk i vendos në pozitën për të sankcionuar, por do duhet t'ja urisjellim në vëmendje që çdo lloj veprimtarie, pavarësisht dhënie tituj nderi, dekoratash apo aktivitete, tërësisht me karakter informativ apo kulturor, do duhet të raportohen brenda afatit nëse ato janë publike. Ndaj mendoj që këtë herë të sjellim thjesht vetëm në vëmendje të tyre pikërisht këtë sqarim dhe pa nevojën për të vendosur sankcion administrativ. Dakor? Po, vazhdojmë tej. Ndërkohë vijon hetimi administrativ dhe janë njoftuar për seancën e sotme publike disa institucione. Prefekti i qarkut Gjirokastër në bashkëpunim me Ministrin e Turizmit për një veprimtari publike të paraportuar, Ministri i Shtetit për sipërmarrjen për dy veprimtari publike të paraportuara, Bashkia Gjirokastër, Bashkia Pogradec, Bashkia Përmet, Bashkia Elbasan, Bashkia Fier, Bashkia Livrazh, Bashkia Burqis, Bashkia Prenjas, Roskovec dhe Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Pak para seancës kemi marrë dy kërkesa, janë administruar kërkesa nga qendresa qytetare për të shtyrë shqyrtimin administrativ ndaj Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dhe nga Bashkia Gjirokastër për të shtyrë hetimin administrativ, pasi kanë të pamundur për arsye objektive për të qenë sot për të dhënë shpjegimet e tyre. Ndërkohë, objekti i këtyre shqyrtimeve administrative ka të bëjë nga njëra anë për veprimtari publike të paraportuara dhe për kish përdorim të burimeve publike për vendin e tyre në dispozicion të politikës të fushatës së ardhshme elektorale. Kështu ne kemi ftuar sa të jenë të pranishëm sot institucione, por nuk do të bëjmë list prezencën se kush janë të pranishëm në vijim. Okej, okay, mirë, faleminderit. Atëre për dy institucionet, Ministria e Shëndetësisë dhe Bashkia Gjirokastër, për të cilat organizata qendresa qytetare ka kërkuar të shtyhet seanca e shqyrtimit administrativ, do e pranojmë këtë si kërkesë, do të caktojmë një ditë tjetër për të vazhduar me këtë shqyrtim për këto dy institucione. Ndërkohë,
nga lista tjetër që mbetet, nuk e di se unë po, nuk i ndof me përjashtim të Andjusit që njoh që vjen nga bashkia Fier. Po, është bashkia Fier dhe prefekti Qarku Gjirokastër janë dhe personat me autorizim për pranishëm sot në sansë. Dakor, japim fjallën si pas radhës, Andjusi fillimisht dhe pastaj Matej. Nderuar kryetar, përsa është kërkuar nga ana juaj dhe në materialin e paraqitur, Bashkia Fier po themi është denoncuar për një takim të zhvilluar i titulluar Tryezë diskutimi me komunitetin në një simbrostar për problematikat e zonës. Sipas asaj që është paraqitur, presupozohet që aktiviteti nuk është deklaruar, kur në fakt në ndërfaqen e aktivitetin e kemi deklaruar. Pra aktiviteti është deklaruar në datën 31 pari dhe është zhvilluar në datën 4/2/2023. Pra deklarimi është bërë si pas afatit përsaktuar nga vendimi 9 i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të vitit 2020. Është zhvilluar në ditë të shtunë, është zhvilluar në një ambient privat, nuk është zhvilluar, po themi, në një ambient publik që është në pronësi të bashkisë, nuk ka qenë i hapur për median, ne kemi deklaruar që pjesëmarrës mund të ishte çdo deputeti i Qarkut Fier, apo edhe çdo deputet tjetër, i cili do kërkonte që të ishte pjesëmarrës në këtë aktivitet, dhe në aktivitet ka marrë pjesë Taulan Balla, i cili është deputeti i Kuvendit Shqipërisë, por që ka dhe një detyrë specifike të ngarkuar nga Partia Socialiste me Qarkun Fier si përfaqësues i saj. Në takim, takimi realisht zhvilluar në datën 4 dhe jo në datën 19, siç është shkruar në denoncimin i cili ka ardhur pranë jush. As në vendimin numër 9, as në kodin zgjedhor, por as në një akt të nxjerrë nga ana juaj, ne nuk gjejmë një detyrim që duhet të bëjmë me pa tjetër publikimin në datën e takimit. Pra, takimin e kemi zhvilluar në datën 4, publikimin si pas strategjisë tonë kemi hedhur më vonë dhe rezulton që shtelën datën 19, por edhe data 19 është përsëri një ditë të pushimi. Është e djelë në Mosgaboj. Kështu që përsa i përket pjesës procedurale ta fatit, besoj që ne raportimin e kemi kryer, e kemi bërë, dhe gjykoj që jemi në përputhje me kërkesat e kodit zgjedhor dhe të vendimit nr. 9. Përsa i përket pjesës tjetër, e cila dhe për të sqaruar edhe një gjë në këtë pikë, i nderuar komisioner, në takimin e zhvilluar në datën 4, kanë qenë dhe monitorues të caktuar nga KQZ-ja. Konkretisht, unë e njoh njërin prej tyre, ka qenë zoti Florian Duraj, i cili ka qenë pjesëmarrës dhe ka bërë vëzhgimin e takimit. Pra, fakti i datës 4, që takimi është zhvilluar në datën 4, besoj se me një informacion kërkuar këti monitorusi, jam i bindur që do të vërtetoj dhe nga ana juaj që takimi është zhvilluar realisht në datën 4. Sa i përket pjesës së mediatizimit, është hedhur në datën, po është hedhur në datën 19, por është hedhur në faqen personale të kryetarit bashkisë dhe ka bërë një shpëndarje edhe deputeti Taulan Balla. Si që thash, në faqen zyrtare të bashkisë, e cila është regjistruar në website-in e saj, ne nuk kemi hedhur në një postim, edhe për të mbajtur dhe për të qenë korrekt në dispozitat e ligjit, pasi në takime të tilla, pavarësisht se fjala e kryetarit bashkisë ka qenë shumë korrekte dhe është folur kryesisht për ato çfarë është zhvilluar në dëgjesat e kërkuara gjatë muajve tetor nëntor me komunitetin dhe është bërë një diskutim për problematikat realisht që ka komuniteti, kryetari bashkisë ka qenë shumë i kujdesshëm në fjalën e tij që të mos shprej dhe të mos bëj asnjë promovim të ndonjë projekti konkret i cili do zhvilloj këto në këtë periudhë zgjedhore që është periudha 4 mujore para ditës zgjedhjeve. Por edhe në fjalën e tij, siç mund të shihet qartë,
nuk ka ndonjë premtim, në qoftë se quhet një falënderim për pjesëmarrjen që ka qenë atje politik, nuk e di, sepse thuhet shumë faleminderit gjithëve për këtë pjesëmarrje fantastike. Ka shprehur një krenari për punët e kryera deri në atë moment, dhe duke thënë që kemi akoma shumë për të bërë, dua të sqaroj që praktika e bashkisë fierë në gjithë këtë periudhë nuk është se bashkia fierë ka filluar publikimin në faqen zyrtare të kryetarit apo në faqen zyrtare të saj vetëm në këtë periudhë para zgjedhjeve. Kjo është një praktikë të cilin ne ndjekim në vazhdimësi edhe në funksion të strategjisë PR-it që ka bashkia. Dhe përsëri nuk shikoj në të gjithë atë që është shkruar që veprimtaria të ketë pasur një karakter të ndaluar apo të jetë shprehur në një pjesë ndaluar nga ato që parashikon vendimi numër 9. Për sa i përket fjalës zotit Balla, nuk do të ishte as etike, as e ndeshme, por nuk e kishin dhe mundësinë faktike që në momentin që një deputet që përfaqëson kuvendin e Shqipërisë ne të ndërpresin fjalën e të themi stop sepse po flet këtë apo atë. Kështu që por gjithsesi dhe pjesa e fjalës Taulandit nuk është se ka bërë në një promovim konkret, por është thënë për punët që janë bërë përpara periudhës 4 mujore të zgjedhjeve. Kështu që këto kishim neve si sqarime në lidhje me kërkesën e paraqitur pranë jush. Faleminderit.